Pastaj pejgamberi Allahut e qen të namazin me madhrim të Allahut. Para se kjenis me lezu Kur'an, e madhrom të Allahut asë u qenë. Për këtë arsye, për çështjen e madhrimit Allahut azza wa jall, kanë ardhur shumë hadithe të pejgamberit Allahut. Njëri nga ato e Buhariut radhiyallahu an, i cili thotë, pejgamberi Allahut pasi merrte tekbir, Allahu akbar, heshtë të pejgamberi Allahut miku. Pasi e kriti namazin, pejgamberi Allahut e Buhariut e pyet pejgamberin Allahut dhe i thotë, ja Rasulullah, mes tekbirit dhe leximit po heshtë, çka po lexon? Ta ja Morena se ka mendu se dhe që këta më pyjnë dikush për veçtej, se i kujdes që për diturim. Gjitho të cërë, gjitho veprim të pejgamberit Allahut në nënvëshkimin e Morenës. Për këtë arsye tha po thamë, Allahumma ba'id bejni wa bejni khatajaj, kema ba'at të bejni në mëshqit i wa në mëdre. Allahumma nëqini minë në khatajaj, kema ju nëqa thawbul ebjedu minë të dënës. Allahumma qësirni minën khataja bil mahi wa thelgji wa zbarat. Tha këtër. Dikush për nejë këtër si të mësojë subhanë në kërë me qëllë thë në kërtejë se dikush mosën e hekë t'i për nësojë. A shë vërtejë. Se ka thëmë e amelë Allahu se subhanëk Allahumma wa bihamdik wa të barë kësmuk wa ta'ala gjëdduk wa la ilaha ghayruk njën duat më të preferuat Allah. A në fjallë të më të urejtë atë Allah së në ashtë, ka thonë për e mërë Allah, fjallë me urejtë të Allah ashtë i thonë në ndikujt, tu që Allah, ke fridë Allah të këshire për në tonë. Kja është fjallë me urejtë të Allah. Fjallë me ndashën, subhanëk Allahumë. Pra, ne kejtë dimë subhanëke, mirë për kanarë, a përsisht një mëdhe transmitim, nga për e mërë Allah me doa të ndryshme, që për e mërë Allah nuk e ka thonë vi subhanëke. Po na jena në klasën e parë edhe s'doj me dalë ditën. Për këtë arsye më dhe të ndërshëm, kurse pejgamberi Allahut ka po ma shumë se një doa, një ndër doa të ato që e përmenë. Një ndër doa që si pejgamberi Allahut e ka po kërë angrit gjatë namaz natës, pas një mërë të këbir, ka thonë Allahut më rabë be gjithë dërail e mikail, wa israfil, fatir as semawati, walat, alim el ghajbi, wa shahad, ndë të hkum bejnë i badi, kefi ma kanu fi jekhtelifun, ihdini lima ftulife fihi min al-haqq bi'idhni innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thaqe a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim lahum. Para se të hyjë namaz, para se të fillojë namazin, preferohet që njeriu të madhërën Allahun Azza wa Jalla. Ka me një hadith që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që e ka pyet njëri prej sahabëve i cili e adhuroi Allahun Azza wa Jalla. Aisha transmeton i cili thotë: erdhi njëri e pyeti Aishën dhe i tha: me çfarë duaje e qen te pejgamberi Allahut namaz? Aisha i përgjigjet dhe thotë: më gjybyt një pyqe që asë njëri s'ma ka bërë dhe njësot. Dhe jam e në lëllë, pas i ka morë të këbirin vjëllëstar, ka morë dhe të këbirin. Ka thonë, Allahu Akbar. Pra lidhë, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dhe të herë. Pasaj, Elhamdulillah, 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 dhe të herë. Pasaj ka thonë, Subhanallah, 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 dhe të herë. Pasaj la ilaha illallah, dhe të herë. Pasaj estaghfirullah, dhe të herë. Pasaj ka thënë Allahumma ghfirli, wa hdini, wa rëzukni, wa afini. Dhe ka pon doa për jamel Allah, pasaj ka vërdu në mosë. Pra njëri për neve pyjtë dhe thotë, nëse imësoj këto krejtë, a banë ti me leje dhe me një namaz, jo. Po ashtë mirë që ti ndrojsh. E di pse? Ai që i dirë ma shumë zënja, kur ti ndryshojt këto thonje, është ma i koncentruar në mosë. Dërsa, subhane, e ka mësu ai pise ka lejtë. Edhe mo, asë nuk përqendrohet në tanë. Në tanë me ndonë që ka ka arrua ditë. Për këtë rasi është mirë që ti mësoj shëtë ditë që të qëtë doa, që të zbatoj sunetin e për nga mejtë sallallahu alaihi wasallam. E kush nuk e thot këtë doa?
Nëse hinë gjami dhe e gjenë imamin duke lezu Koran. Pra i vonun, venë me vones, merë tekbirin të lezu Allahu Akbar, a? Edhe lidhësh. A e kënon subhanke? Nuk e kënon. A thua dhe bila i mështë të mëgjim? Shka ba? Ndë gjërë. Se Allahu ka thonë, ku të lezuat Koran i kërim, e ka për qëllim në namaz, ndëgjoni dhe heshtni. Që e thonë për e mërë, së ka këtër Allah, ndëgjoni dhe heshtni. Nuk e këna subhanu, asë e dhe bine, Allahu Akbar edhe kua imam. A shu qarë. Kja sunnetin, për nga mejnë sallallahu alai sallam. Po subhanu ke Allahumme, o gjellë të nauk. A për me kënu namazin në gjennon dhe jo. Pse? Drejnë në fatiha. Për çka këse ka thonë për e mërë Allah, nëzitone vorrimin e të vdekurit. E kuptu pëse namazin në gjenazë nuk lohet subhaneke. Pas të këmirit filastar nuk lohet mëner e lëhom. Pas të këmirit dy, Allah mësali Allah më bërë. Pas të këmirit tre, doa për dhejnë. Pas të këmirit katër sena, u kri. Pra duhet të nëzitohet sa ma shpejt që të vorrosët i vdekurit. Pra për e mërë Allah nuk e ka madhru Allah azza u qenë në namazin në gjenazës. Po ka bon doha për të vdekurin pasi që e ka lëzhu elhamin, për shkak se ka thonë me emeri Allahu, s'ka namaz pa elham. S'ka namaz pa elham. A të rejtoj në shka bon? E madhrujnë Allahu, që në salavat, bojnë doha, pa elham, i dojnë namaz. Interesant. E kur i thua atine, pëse se këtër e elhamin? Thotë për shkak se kjo janë doha, ma zika nga doha, pëse atër e abdes mirë? A për doha duhet me morë pa qëtër abdes? A banë edhe pa abdes? Jo, nuk banë. E kur bojmë doona, duhet me mërë abdes, duhet me mërë. Mere dhe eshti, qaqunë. Për këtë arsi, u dhe dhe ndërshëm, ka thonë për e mejë, sëllë Allah, s'ka namaz, pa elhamë.